është në një lidhje dhe na ka gënyer në çdo intervistë. Të vërtetën e zbulon Jasmina. Ish konkurentja Jasmina Kadriu ka kaluar mbrëmjen e dieshme duke bërë një bisedë virtuale me ndjekësit e saj të shumtë në Instagram. Duke qenë se nuk e zinte gjumi, ajo kërkoi fansave që t'u bënin shoqëri dhe t'i bënin pyetje. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku ajo të tregohej e sinqert. Ish konkurentja ka deklaruar se është një lidhje dhe këto e zbuloi në një dalje televizive në programin Nat me Aulonën. Në për intervista e kemi parë shpesher shumë ekspresive dhe intensive, por a ka pasur raste kur ajo ka gënyur publikun e saj? Ana ke gënyur për të dashurin? Teksa u pyet për këtë gjë, Jasmina ka theksuar se nuk ka gënyur asnjëherë dhe do doja të mos shpresha aq shumë, ka shtuar ish konkurentja. Madje ajo vazhdon lidhjen edhe pse na bëri të kuptonin se ishin ndarë pas një postimi.